në Shqipëri, kryq dhe ngjallje. Me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, anëtar nderi i Akademisë Athinës. Në vend të epilogut, prania e Krishtit në mijëvjeçarin e tretë, intervist për vëllimin dedikues për mbledhës 2000 vjet më pas, cili thon njerëzit se jam un. Botimet Akritas, Athin 1999, pjesa e 50 dhe e fundit. Gazetari. Fort lumturi. Dihet tashmë se në të gjithë jetën tuaj rrugtuat në përskajet e botës në përpjekjen për të përcjellu ngjillin e dashurisë tek populli jo primitiv, por protogjen, preeminent, sipas shprehjes suaj të preferuar. Janë të shumtë ata që besojnë se jeni episkopi që ka meshuar në të gjitha skajet e dheut. Sot bota është e prirur drejt një globalizmi që të kujton globalizimin e shekullit të parë. Çfarë mendoni se ka për të na thënë Krishti, cila është mënyra e prezencës së tij sot në agim të mijëvjeçarit të tretë pas mishërimit të tij? Përgjigje. Pikë së pari, procesi i globalizimit në epokën tonë nuk është kthim në diçka që ka ndodhur në shekullin e parë ose në ndonjë shekull tjetër pas Krishtit. Asnjëherë në historinë njerëzore, popujt dhe në përgjithësi banorët e planetit ton nuk ishin të lidhur në mënyrën që realizohet në ditët tona. Ndryshimet që ai mbart janë rrënjësore, herë të ngarkuara me shpresë, herë negativisht kërcënuese. Por ky fenomen mendoj se nuk duhet të na befasoj. Globalizmi dhe fryma ekumenike përbëjnë elemente thelbësore të besimit dhe të dëshirës së krishterë. Vizioni botror, ndërvarsia njerëzve dhe popujve dominojnë në mendimin ungjillor dhe në vargun e parë të dhjatës së vjetër dhe kulmojnë në kapitujt e fundit të dhjatës së re. Krishti është për të gjitha epokat dhe për të gjitha kulturat. Krishti është po ai dje dhe sot dhe në jetë të jetëve. I pa fillim dhe i përjetshëm, i pa ndikuar nga kategoria e kohës dhe e zhvillimeve të ndryshme. Për posë kësaj, njeriu i çdo epoke sa do që të evoluoj, vazhdon që të përballoj si problem qëndror të ti te i kalimin e prishjes dhe të vdekjes. E kur shtrohet pyetja për aktualitetin e Krishtit sot ose nesër, mendoj automatikisht diakronizmin e ujit dhe të ndryshimi diellor. Koha nuk e prekt ekskluzivitetin e tyre. Në të gjithë shekujt mbeten burimi domosdoshëm jete. Mungesa e tyre sjell shkretimin, vdekjen. Krishti, drita e vërtet që ndrit çdo njeri. Ai është burimi pa ndërprerje i dashurisë, i shpresës, i jetës për të gjithë njerëzimin, madje tërthorazi edhe për ata që e ignorojnë ose e vënë në dyshim. Uji, gjithashtu, të cilin e jep Krishti, mbetet përjetësisht baza e jetës. Por mënyrat e ruajtjes, të mbrojtjes nga ndotjet, të sigurimit të pastërtisë së tij dhe kryesisht të furnizimit dhe të shfrytëzimit të tij, ndryshojnë nga epoka në epokë. Ungjilli ka nevojë për shpjegim të vazhdueshëm në gjuhën e çdo populli, të çdo epoke. Krishtin, pra ftohemi, edhe në mijëvjeçarin e tretë ta njohim më thellë, ta duam me gjithë shpirt dhe ta ndjekim duke pastruar vazhdimisht vetveten, duke përparuar nga pastrimi katharsis në dritë dhe nga drita në lavdërim, në hyjnizimin sipas hirit, që është dëshira më e thellë e njeriu të çdo epoke. Problemi thelbësor për besimtarët mbetet nëse jetojmë në mënyrë autentike këtë mesazh të shpëtimit në Krisht, pa përzierjet mentalitetit e interesit vetjak dhe të pushtetit të cilin e tjetërsojnë. Dhe gjithashtu,
si do ta ofrojmë duke përdorur urat dhe kodet e reja të komunikimit që po përvijohen dhe do të përvijohen në shekujt e së ardhmes. Gazetari. Plotësimi 2000 viteve krishterim i gjen kishat e krishtit të përçara në shumë variante dogmatike përplasëse me njëri tjetrin dhe botën e krishterë të ndarë në kisha ku identiteti ti dominues është perceptuar mbi baza etnike, gjë që vështirëson kungimin midis tyre dhe kufizon tmerrsisht për masën ekumenike të mesazhit të krishterë. Cila besoni se duhet jetë rruga për të takuar në besimin e përbashkët, kishat e dogmave të ndryshme. Me cilën mënyrë, kishat ortodokse do të kapërcejnë asfiksin që shkakton identifikimi tyre me kombësit. Si do të bëhet prap krishti i kombëve, krishti i njerëzve? Përgjigje. Në gjysmën e dytë të shekullit 20, u ndërmorën përpjekje të rëndësishme për nëzitjen e unitetit të krishterë. Fillimisht, me shumë shpresë. E ndërsa shekulli ynë po ikën, është shtuar shumë dyshimi për atë që sa mund të arrijet vërtet ky bashkim. Megjithatë, mendoj se kemi detyrimin të vazhdojmë. Mënyra bashkohore e jetesës na shton detyrimin për të qenë në bashkjetesë dhe bashkëpunim me njerëz që kanë elemente të tjera trashëgimie dhe kulturore, koncepte të ndryshme fetare. Besimi dhe ritmet e jetës shpirtërore janë diktuar nga faktorë që kanë ndikuar në njësër brezash. Do të duhet pra shumë durim dhe përpjekje për mirëkuptimin e të gjithë këtyre të dënave. Ne ortodoksët insistojmë se besimi i përbashkët nuk është diçka që do ta ndërtojmë në të ardhmen, por ekziston në praktikën dhe në traditën e kishës së bashkuar. Dhe kjo duhet kuptohet e të qartësohet drejt në kohën tonë dhe të përbëj bazën e përpjekjes për bashkimin. Për sa i përket pjesës së dytë të pyetjes suaj për marrëdhënien e kombit me kishën, mendoj se që t'i përkas dikush një familje, një kombi me tradita dhe vlera konkrete, është diçka veçanërisht e bukur dhe e bekuar, por nuk duhet harrojmë se Perëndia edhe bëri prej gjaku çdo komb njerëzish që të kërkojnë Zotin. Asnjë komb nuk ka ekskluzivitetin në dashurinë e Perëndis. Identifikimi i kombit me kishën i bën dëm një kishe të shenjtë katolike dhe apostolike. Lë jashtë vëmendjes elemente bazë të besimit të krishterë. Tjetër gjë është përvecimi ungjillit nga një komb dhe tjetër gjë kultivimi konceptit se Krishti interesohet dhe mbron ekskluzivisht këtë komb. Kjo e fundit përfundon në një lloj adhurimi, krijon një krisht idhull, pas një lidhje me krishtin shpëtimtar i cili i përqafon dhe shpëton të gjithë dhe të gjitha. Respektimi dhe ruajtja identitetit ton është e natyrshme dhe e nevojshme, por ta kufizojmë krishtin në kuadrin ton kombëtar mund të përfundoj në mohimin e ti. Të bashkuar me krishtin në kishën e ti, e të i kalojmë unin personal ose kombëtaren ne, për të takuar me mirëkuptim dhe dashuri të gjithë njerëzit dhe të gjithë popujt e tjerë, me vizion të qëndrushëm për një shoqëri botërore paqeje. Pyetët se si Krishti i kombëve do të bëhet përsëri Krishti i njerëzve, por ai është dhe mbetet gjithnjë Krishti i të gjithë njerëzve. Sa për ne do të duhet që me vëmendje dhe përgjegjësi të studiojmë fjalën e tij, ashtu siç na e zbulon shkrimi i shenjt dhe tradita e kishës sonë, dhe atëre do të kuptojmë se kemi detyrimin të çlirohemi nga prirja jon për të dashur Krishtin si përmbarues të interesave personale apo kombëtare. Krishti është frymëzuesi, por edhe kriteri dhe gjykuesi i dëshirave të çdo populli. Përderisa ai është realisht shpëtimtari gjithësisë, siç përsërisim qëndrushëm në meditimin dhe në adhurimin ton teologjik, si është e mundur që kisha e tij, që është trupi i tij, trupi që i përmbush të gjitha në të gjithë, të jetë indiferent për botën tjetër? Në qoftë se vërtet dashuria është esenca e jetës në Krisht, si mundet që kjo dashuri të kufizohet në një qark të mbyllur, siç është një popull ose një federat popujsh? Pyetje. Para shumë vitesh, ju kemi dëgjuar në një ligjerat të thoni, një kishë që nuk ka ndërgjegjësim hier apostolik do psohet.
Në qoftë se do të hedhim vështrimin për rreth, do të shohim se zyrtarisht kishat ortodokse e shohin hjera posullimin si diçka të çuditshme. Dhe më e keqja, besimtarët asqë dyshojnë se i krishteri është për nga natyra ti apostull se ka detyrim të ndaj çdo gjë që i është falur. Çfarë mund thoni për këtë çështje? Përgjigje. Kur në fund të 10 vjeçarit vitit 1950 filloi që të flitej sistematikisht për hjera posullimin jashtë vendit, ngjanin si dokra këto fjalë, diçka midis romantikës dhe të paritshmes. Parashtrimi i parë i konkluzioneve të kërkimit ton teologjik ishte një ligjërat për studentët, porosia e harruar, por efthendes 1958 dhe manifesti i vogël indiferentizmi për hjera posullimin do të thotë mohimi ortodoksisë. 1964-1972. Sot, të gjithë e pranojnë se hjera posullimi, ose më mirë dëshmia ortodokse në botë, nuk është diçka e dorës së dytë, por detyrim bazë i ortodoksisë. Në kuadrin e diversitetit të sotëm fetar, si dhe të mundësive të reja që paraqiten, kisha ortodokse ftohet që të sjelli dëshminë e saj apostolike në mjedise të ndryshme, në atë musliman, atje ku për sheku jetojnë patriarkanat më të vjetra, në atë ish socialist ku realizojnë qëndrimet të thela, në ambientin mondan të botës perëndimore, ku ortodokset gjenden në diaspor, në ambientit e botës së tretë, të Afrikës, të Amerikës së Jugut, të Azis, ku edhe janë krijuar bërthama të reja ortodokse. Pra, në mënyrë të veçantë, duhet të ndihmojnë kishat lokale të pakta në numër, në kuandro dhe në mjete, të cilat jetojnë midis shumicave jo të krishtera, në mënyrë që të përgjigjen nevojave të shtuara dhe sfidave të ambientit. Por edhe në kërkimin e sotëm ndër të krishterë, na jepet rasti për një prani dhe dëshmi ortodokse të shumanshme. Për shkak të edukimit të mangët teologjik dhe kishtar, shfaqet edhe fenomeni që përmendët. Shumë laik, por edhe klerik, asqë dyshojnë se i krishteri për nga natyra ti është apostull, se ka për detyrë të ofrojë gjithçka që i është falur, me pjesëmarrje të drejt për drejt ose të tërthort në detyrimin apostolik të kishës. Shpreja këtij përjetimi ndryshon në çdo epokë, edhe për këtë duhet një autokritik dhe rishqyrtimi i vazhdueshëm. Për shembull, shumë të krishterë afrikan na bëjnë kritik të ashpër në takimet ekumenike. Në qoftë se do të prisnim ujin tepër të pastër të ortodoksisë që na përshkruani dhe që për kaq shumë shekuj e harruat ose keni të pamundur të na e sillni, do të kishim vdekur nga etja. Por megjithatë, na jepni tani. Kisha jon, duke qenë trupi mistik i Krishtit, përqafon me lutjen dhe me kujdesin e saj gjithçka që ai krijoi, gjithçka për të cilin ai parashikon, domethënë të gjitha. Dhe të gjithë ne antarët e saj të gjallë kemi detyrimin që me frymë apostolike të predikojmë Krishtin, duke këshilluar çdo njeri dhe duke mësuar çdo njeri me çdo urtësi që të nxjerrim çdo njeri të përsosur në Jesu Krishtin. Intervistusi. Vitet e fundit, si kryepiskopi Shqipëris, keni marë përsi për detyrën e vështirë të njallëni nga hiri në kuptimin e vërtet të fjalës një kish që i kishin marë frymën me përndjekjet që pësoi në shekullin ton. Por gjithashtu, ndoshta kryesorja përpiqeni që ky gjallërim të mos njësohet me kompësi konkrete, por të realizohet si fjalë jete që u referohet tërsisht banorve të Shqipërisë vuajtur. A do të donit që të ndanit me ne përvojnë e këti përjetimi? Çfarë mesazhi mund të dërgoj kjo përvoj si në botën ortodokse, ashtu edhe në botën më të gjerë të krishterë? Përgjigje. E konsideroj si dhurat të veçantë të Perëndis, faktin se në periudhën e fundit të jetës ime, ai më dërgoj në këtë front pretendues. Shqipëria erdhi si sfidë dhe më ofroi sfidat vazhdushme dhimbje dhe gëzimi, pengesash dhe zgjidhjesh të mahnitshme. Kisha ortodokse e Shqipërisë në shekullin e 20 u mundua dhe u rrezikua nga armiqësi e kundërshti të brendshme e të jashtme. Arriti në dyert e hadit për të jetuar në mënyrën më të përkryer gjithçka që dyert e hadit nuk do të kenë fuqi për mbi të. Pas ngjalljes së saj të sotme, arriti pajtimin dhe bashkëpunimin harmonik të grupeve me komsi të ndryshme, kundërshtare në të kaluarën, bashkëqetesën paqësore me komunitetet e tjera fetare të vendit.
Edhe në periudat konflikteve të brendshme në Shqipëri dhe të tensioneve me vendet fqinj, e bindur në shërbimin perëndidhënës të paqësimit, ndërmori nisma serioze dhe kontriboi për përparimin e paqes dhe të pajtimit. Janë publikuar kohë pas kohë shumë të dhëna për restaurimin e kishës ortodokse autokefale të shkatruar. Më thelbësore është se në të gjitha këto vite tokë me bashkëpunëtorët e pakt, por të zgjedhur në Krishtin, ndajmë vuajtjet, hidhrimet dhe agoninë e popullit të Shqipërisë. I kemi qëndruar pranë në situata kritike kur nuk funksiononte asgjë, duke e ndihmuar me fjalë, me vepër dashurie dhe pajtim që të mund të rezistoj vuajtjeve, frikës, turbullimit dhe dëshpërimit. Dhe në këto kushte të vështira, pra, Perëndia në përzgjodhi thjetojmë në një mënyrë të rejet papar, tekstet biblike, të cilat nga historike u bën moderne, të drejt për drejta, personale. Si për shembull, ai i apostull Pavlit që thotë: "Të mos e prit një kot hirin e Perëndis, në çdo gjë e paraqesim veten tonë si shërbëtor të Perëndis me shumë durim, në shtrëngime, në nevoja, në ngushtica, në lavdije, në çnderim, në emër të mirë e në emër të keq, si të hidhruar, por gjithnjë të gëzuar." Dhe psalmi: "Kur ikën, esnin dhe qanin, duke mbjellë farat e tyre, kur të kthehen, do të vinë me ngazllim, duke mbajtur duhajt e tyre." Ndjesia ekumenike e ortodoksisë ishte vendimtare për te kalimin e çdo mbyllje në skema dhe në interesa me zgjedhje të ndryshme nga bindjet kishtare. Dëgjuat, në vend të epilogut, prania e Krishtit në mijëvjeçarin e tretë. Intervist për vëllimin dedikues për mbledhjes 2000 vjet më pas, cili thonë njerëzit se jam unë. Botimet Akritas, Athin, 1999. Marë nga libri Në Shqipëri, Kryq dhe Ngjallje, me autor Anastasi Janullatos, Kryepiskop i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, antar nderi i Akademisë së Athinës, pjesa e 50 dhe e fundit.